Chelsea paro, hey, oh hey. O sam vive Chelsea paro, hey, oh hey. Jada Bushkan Bushkan prem Ricky, ok Almar er. Holland da? Ja. Holland gjerne. Eindhoven. Kemurin aeroporten er Eindhoven, Holland. Ved prekk 2, kemur sko Rormond. Det qytetin tjetër hollandes, dhe pas taj do shkojmë në Bedburg, në Gjermani. Ku është Lionda? Haj. Ku është më këta? Ku është më kjo? Asu për nëshin që ta hetë. Ku është atë të kumpira? Rita? Rita? Çfarë thifti? Shumë mirë. Hajde. Kujdes kapja dorën nënë. Kemi atje edhe një suedez nga Mariestad. Edhe Iliada atje është duke filetur. Kemi një Gjerman nga Bedburgu. Unë jam me Italinë, këta janë ketë me Shqipninë. Krejt. Ja? Po, unë me Italinë. A jënë fëmi janë për ja. E se vini në Rormond. Me shi. Shi me një. Andrej, bravo. A, po po, tjetë. Se kemi ardhë në Rormond, a? Në nga tjetë akora të gjitha. Tash kemi ardhë në Rormond Outlet. Thot është një qendër tregtare e hapur ku mund është me gjithë gjitha të thot firmat të cilat janë outlet, do mund me qmimi pak mat lira, dhe është një vend fantastik këtu në Holland. Qelulieta ku ardhë në Rormond, për herë të sati dhe po vinë këtu? Nuk e di sa. Ja 3-4 herë kemi qenë.
Për vitri bot shumë mira. Shumë. Vin me po. Po, që Nike kusht. Edhe që ose zbin këllë gjuhem, vin me po. Po që ku është vesh me hy pa ju. A da dy, unë i thashe. A i bënë fotot e mira. Që ku e kam edhe Bajalukin i cili ka ardhur nga Suedia, Enkas, për ta parë lojën në Gjermani. Dhe, Shqipri, Fitoria është... Shqipri, Itali, dhe Fitoria është Italisë! Jo! Lutem! Është Shqipnisë, si pas këtë në për të shojtë. Dhe më thënë, për të shini ju këtë vlogun, tash më e dim rezultatin, apo si do që të jetë, ne kemi arë më knash... 2-1 për Shqiprin! Që ku është Lulieta? 2-1 për Shqiprin! 2-1 për Shqiprin, 2-1 për Shqiprin! Jo, 2-1 për Italisë! No! No! Kame në kohë! Kapo dhe me bli Dunkin Donuts. Qa më do me bli pjan? Qa si dhe kësi me futbolan? Ok. Për bukura. E kanë specialitet në Hollandë. Shamon, një që është me kanil, dhe. Sine përbërte? Në kek, salatos, jo. Në një, dhe në cilat i duat. Që i ljada u qupi i gjumit. A u qupi i gjumit i ljada? Dëng! Hej, kuna me të mërë fyrë. Kumati? Priam, hajde, hajde. Ky është një vend fantastik. Mu më pëlqen shumë për ndryshe. Që ki këtu... Shumë vendi mu, jorë gjuna më smarë të. Hajde Priam, shtyo. Që bëgja, që i sa ku bëgja? Bila tu dhe të vëjmë dhe... Shakin i blejmë, ore? Kafe amerikane. Nga një mafiato. E priomi kësi farë. Dunkin Donuts. A është e mirë, pa gjo? Perfekt. A ty që anë që është takë oma. Hajde këzuara. Kusht i liada? Këzuar. Pani, unë i blejmë ato majica Tom Taylor, shtë? Që e kusht fiton, këshyre? Donuts. Kjo. Pijet e famsh për t'lullës. Që pujam e me futbol e kam anje. Pujam a jemi Italina me Shqiprin? Shqiprin, po kam e vidu Italia një qërë. Na fitojna. Ju pëtë të në pobje majica, ju bëni pëtë. Po thëmë na fitojna se pëtë e jetë gjithë. Majice në gjumë të i pëtë. Qani? U kry. Outlet është një vend fantastik ku mundesh me bërë shopping. Është shumë afër Gjermanisë, domethënë kufiri me Gjermaninë është diku. Nuk e di a është 15 km ose diçka më shumë. Përndysh është një vend që ja vlen
me art, me bo shopping si thash më herë dhe ki gjitha firma këtu edhe sigurisht ndjerim. Për shembull Tom Taylor me 12 euro majica fantastike sot më gjerë. Ulu Priam. Nëzeje Priam, nëzeje. Ue. Iljana, Iljana. Kush Priami? Samia. Shtum e kalum kufimi për na kontrollu. Çfarë më vota? Po, ne duhet të kam. A dy, ne me bajes ky neve na kishin nol. Po. Neve na kishin nol, na kishin të lorta. Sa ta kishin dhici. Po ne kem shu atje. Po. E, se vigera mas i kalum ata? Ku ju dosh lamella këtu mëna? Sami ty, ha? Hajde për shëndete, mirë se erdhët në Gjermani! Ku Sami, hajde Sami, gatë këtu, këtu, Sami, këtu! Like, like! Hajde, kalzona, Priam, ku po shkojmë? Okej, e nesër ku kemi me shku? Shqipnia fiton. Unë e kom qef Shqipnia, po kam e fitu Italia 20%. Mos e Samis, kujt je ka e prej. Kush erdhi? Nuk është e. Hello. Thank you. Hajde tash shoja kushtë të gjithë. Edhe po një çashtu. Hajde. Ku kushta? Kushta. Kushta. Banesh.
Banja ka shku. Krisha ku është? Ashtë Krisha këto? Ju. Ashtë ju. O dola? O dola. Ma një apy në fjallu në qatë njërë. Edhe pizit, edhe këta si... E ka mjek. E ta fisit të sejak zba në jek. Kujna po prët një anë gjithë. Kujt po qëtë, kujt po prët një. Kujt po prët një. Kujt po prët një. Kujt po prët një. Uuu, falë me dhe e re. Qushe po të anë? Qushe po të anë? Hajde unë të. Hajde bashkë. Uuuu. Këtë jemi gati për me shku në Dortmund, që edhe Iliada, që edhe une. Që ku është atje? Që edhe Samia, që edhe Priami, gati, edhe Fisi, ue! Chelsea! Wait! Wait! Gotcha! Who's going to buy my son? Hey, ma! Fa, fa, fa! Yeah, the Kyoto Tietz on the stadium, man. Hey, hey, hey! The gotcha perfitore! Në arë tenkas nga Suedia. Shumë ma poqe. Midis Gjermanis. Kuqezi. Javull. Hajde, Sami Azemi. Trego që je shqiptar. Pa thonë që je shqiptar. Hajde, ma. Shqipëri. Zjarët e kuqezinjeve. Që, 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 kush në herë? Ujena, Birko! Ujena, Birko! Ujena, Birko! Birko! Ujena, Birko! Ujena, Birko! Ujena, Birko! Birko! Po nisemi për Dortmund. Tek ndeshja Shqipëri-Itali. Miru pafshim rrugës. Jada? Ua, ku po shkon? Ku shkoj me lujt futbol? O, ne, na po shkoj na me kështu Shqipnin. Shqipri, ti ku je? Pa me fitu Shqipnia. Dortmund, edhe për pak kena me vri Dortmund edhe një 5 minuta. Tash është ora, sa është ora qëtë? Ora është 3.24 minuta. Besaj 4.15 nështë të mbrim 4.20. Edhe do të ndishni atmosferën që do të mbretroj aty. Shqipëri! Shqiptarët se kanë zakon, ta shesin Shqiptarët.
Okej, okay, kemi mbrin parking afër stadiumit të Dortmund. Që ku jemi bashkë. Jemi bashkë. Po shkojmë në stadiumin e Dortmundit ku ka menu Shqipnia pas pak me Italinë. Shihemi. Qyra atje ku e kemi tjetën me flamur të QK-s. Drejt stadiumit. Krejt Dortmundi ku që zi. Krejt Dortmundi ku që zi. Oh hej, oh hej. Qen shqiptar, oh hej. Oh hej. O sa mirë me qen shqiptar, oh hej. Oh hej. Shpresoj që Shqipria sot ka me fitu ndeshjen. Krejt Dortmundi është sot ku që zi. Pik tu po dëgjohet konga mora fjallë diku atje. Qitë ka kërejt Dortmundi është ku që ti definitivisht. Hajde kresh! Ja që smëllim të rime të vi edhe po dojëm. Shqiptarët se kam zakonin, ta shesi Shqiptarët. O sa mirë me qen shqiptar, oh hej, oh hej. O sa mirë me qen shqiptar, oh hej, oh hej. O sa mirë me qen shqiptar, oh hej, oh hej. Qa ta e morën nusën qa ti e? Edhe po dojo. Shqiptarët se kanë zakonë, ta shesi shqiptarë. Sa është i flamur? Pas më tel, a? Me shtarë, pa. A se kena bolë në gjyra? Jo, abas! Jo se s'ki kongar! I dur Shqiponia, i dur! Lukania! Po ja që smëllim të rime të vi, edhe po dojo. Shqiptarët se kanë zakon, ta shesi Shqiptarë. Rritëm te stadiumi këto. Pas ka dhe tifoz shqiptar dhe italian. E shohim posh farë sigurimi pas ka harru. I'm Albanian blood. Hajde me knu pak be, hajde t'ju gjiroj, hajde! O sa mi me shen shqiptar, hajde! Unor ma aloj zemër që mënove ti, ta siguri. Ha? Që e siguria me helikoptera ati, ha? Shqiptarë gjitha, nej? Po. O, nej mi gjakë që s'nalim i kur.
Sta do me gjiru se pili ka mirë piti. Valla mi bërë. Po pacit televizor s'ko me dohë. Sa u kry? Sa sa kena me fitu? 6 njo. 6 njo! Po dhe. Kush po gjithë dhe kush ja shirë ma shumë? Do me thonë, shumë shqiptarë dhe të ketë sonde, po flitët që do t'jenë dikun 50-60.000 brenda në stadion. 70% e stadion kam i qenë shqiptarë, shqiko. Gjitha ndej, shqiptarë. Tre italian, 20 shqiptarë. Ja, shkemi arë të parku, ku kanë më mlejë të tifozët ku që zi, edhe ata që s'kanë bileta, kanë më shiku që të, do më thonë. Iliada? Iliada? Që priami me flamur? Ja ka një sluja, një të dërësëm që shtonët më të fajnë. Në këtë moment është luajtur Spanja. Ku ke çapo blen? Blina patate, patate. Kumpira. Opa, çka ka blerë? Patate të pjekura, kumpira të pjekura. Patate të skuqura. Kaçkavall. Me djath, me erza dhe jala penjë që ta përmi. O, sa e mirë po doka ta. Hajde kreshta shojmë. Kresha ka marrë me... Me sosa? Me hudër. Oke. Ju bof mirë. Kisha ndoshe ti? Këtë në asit. Që siguria është e janë zakonshme rrëdhë stadionit edhe nga ajri edhe nga toka. Pjesa parë, kry. Edhe po shkojmë shpe, se ftoft. A din që ka ndodhë diqka ketë Shqipnia të futu, të hup, Bravo! Sa sa, një dy fitu ta. Des po ecim. Çe. Shkoj bajxha. Hajde miru pafshim ej. Rruga marr. Rruga marr. Kushto rruga marr, kushto. Baba ide rruga marr. Kalon e mirë. Kjo me çto e përfundojm vlogin. Tong.
Tong tong. S'po një ta. Qy dhe krej? Po shkone? Se mi more syzat ve njëse? Qa dynë nëse? Hash, a di ku një kom? Te qonë ta jemi nëse? Po të kënë një këzu mëre? Për ty! Që mund që të këmë ardha? Po, normal! Qa mëre të akumë zonë, shpi të akumë botë, shpi të e petë! Vis për më interesat! Për një kohera, që të rohë, jetë për një të meni... Që, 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 që dhe lulia, këtë? Nona, nona! Nona, nona! Po shkojnë në Petburg! E pi kafe! Sasha! Shë jashtë një Sasha? Këllin dhe jemi. Apo ha? Këllin dhe jemi. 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 Qyteti i vogën afër Kölnit dhe Düsseldorfit. Qyteti bukur dhe djelë. A di që po më bëjmë për shtypje që ka shumë zëgjë, që cilimat zëgjëve. Kuski të rejtë? Këllin dhe shi i bjanë të tje. Ha? Что ты шутишь, я просто скажу. Хоп, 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 хоп. Mettete anche i c'è. Ci rimo mettete anche i c'è yoda. Ci lo piame. Perché mi sem piame ca pic dop. Ci li ha fatti ca ci sono i riflessi. Che sloci, man. Ja, ky është bagja im, Gecian. Fantastiko shkencor. Kë baldës, ka baldës. E gjirem në ametet këtë tim dës. Dokada. Leti pardon, po. Puta trizite këtu. Ish pak sena të gjiro. Alan tu bac. Ime. Froga kanë këtë po. Që të thejmë frogit shqipi lja da. Gërtë koca, bravo! We'll be right back.
qeshi. Priam, bye bye. Bye bye. Babshi.